Zoti Taulant Balla, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, në përgjigje të interesit gazetarve, i cilësoi kandidatët të zgjedhur ditën e djeshme, si kandidat që vin nga një lëvizje non grata dhe si pas ti nuk i konsideron. Keni një përgjigje për këto deklarat? Për një narkos si Begojaris, liria është non grata, vota e lirë është non grata. Kjo është e vërteta. Zoti Berisha, ju vjen keq ose e shikoni faktin se nga primaret që ndodhen dje nuk ka asnjë kandidate grua në mesin e 6? Në garë do të kishte më shumë. Unë jam dakord me ju, por ka një problem. Problemi në garë ka patur, kanë qenë një zonjë, ka qenë në Peshkopi, një zonjë, ka qenë zonjushe, ka qenë në Durrës, dy në Shkodër, por duhet pranoj se ky proces kërkon kohën e përgatitjes për kandidatët. Nofta dhe jam i sigurt që kur zhvillohen në primaret për zgjedhjet e ardhshme janë të parat lokalet. Numri i zonjave dhe zonjusheve do të jetë shumë më i madh. Por përsëri duhet të them, ky është proces i hapur. Në këtë proces të hapur, duke parë modalitetet më demokratike, ne në rast se ekzistojnë kuota do t'i praktikojmë, por në rast se primaret nuk, sepse kanë standardet e tyre, ne do ndjekim standardet më të mira. Zoti Berisha, çfarë